ditën të së dashur dhe mirë se të kami, me mua arsimtarin e gjuhës Shqipe Shpëtimi Seni, si më dhënës për klasë të teta, kurse njësia sot mësimore është balad për njërë jënë që zgjoj me shpresë. Të njohëra tashme i keni fushën e kurikulës, shkallën, lëndët dhe emrin tim si mësim dhënës. Po ashtu, në ekran tashme veç e mësuar të shihni rezultatet e të nxënët për orë mësimore, fjalët kyç si dhe burimin e njësisë mësimore. Flasim pak në vazhdim për jetën dhe veprimtarinë letrare të shkrimtarit. Ecrem Basha, poet, prozator, skenarist e akademik, u lind me 15 nëntor 1948 në Dibër të Maqedonisë së sotme, ku edhe kriju shkollën fillore dhe atë të mesme. Në vitet 67-71 studioi gjuhë dhe letërsi shqipe në Universitetin e Prishtinës. Gjatë studimeve botoi tregime, virsha dhe kritikë për film e televizion. Në 1972 punon në gazetën e Lindja, të cilën shkruan për artet figurative. Nga janari i vitit 1974 deri më 5 korrik 1990, ko kjo kur edhe u përjashtua me dhunë, punoi në TV Prishtinë, në fillim redaktori i redaksisë së dramës, kurse në fund redaktor përgjegjës i programit kulturoro artistik. Në vitin 1994, bashkë me Gani Bobin, Recep Ismailin dhe Shkëlzer Maliqin, themelon shtëmin botuese Dukagjini TPS, ku edhe sot është redaktor përgjegjës. Ka marrë pjesë në shumë takime letrare dhe në festivale ndërkombëtare të poezisë, si në Paris, Bruksel, Amsterdam, Varshavë, Lyon, Bukuresht, Konstancë, Vjenë, Gjenevë, Barcelonë e të tjera, në festivale filmi e televizioni, në turizëm dhe debate ndërkombëtare. Shkruan tregime, romane, virsha, skenar për film e TV, radiodrama dhe kritik për artin figurativ, përkthen nga frëngjishtja, italishtja dhe nga gjuhët slave. Në vitin 2004, zgjidhet dhe që atëherë është antar i rregullt i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Filmografia, përse përket kësaj pjese, në ekran po shfaqen filmat që tashmë është regjisor shqiptarën e fjalë, skenarët po ashtu, dhe ne vim poshtë tek pjesa e baladës. Për çka dhe bëjmë fjalë sot? Balada është një formë veçantë letërsisë gojore, në të cilën janë të përzierë elementet epike e dramatike, por me zotrim të elementeve lirike. Emri i saj del nga folja neolatine ballare, që do thotë vallëzoj. Në qendër të baladës nuk janë temat kolektive e heroike. Në qendër të saj është tragjike individuale, kurse koncepti themelor i saj është nderja apo besa e dhënë. Struktura përmbajtësore të baladës nuk e karakterizon as përshkallëzimi epik, as një paraqitje kronologjike, por ka përcimet e mëdha dhe përqendrimi në situata themelore të zhvillimeve psikologjike. Dëllimet e baladës si formë letërsinë kombëtare lidhen më tepër me atë se cili është elementi që mbizotron në strukturë, pra, ai dramatik, lirik apo epik. Kurse kategoria kësaj është poezi. Lexojmë në vazhdim baladën, pra balada për njeriu që zgjoj me shpresë. Ai ditët e kishte të qelta se agu e zgjonte me shpresë, por ende në rrugët të errta yllën e shpresës ta pres. Zgjoj si zgjohen bilbilat, me këngë dhe fllat pranveror, me shpirt janë ndis të kandilat, vullnetin të pastër njerëzor. Gjestinit i quhen të pranvera, mëngjeset i zbandin me dritë, po drita se vinte nga hera, netet i ngrisnin në prit. Natyrisht, poezia vazhdon tutje, por në lexova vetëm një pjesë të shkurtur të saj. Bisedojmë më shumë, kuptojmë më tepër rreth kësaj poezie. Fillimisht mësojmë se ky rrëfim poetik është shkruar në vetën e tretë dhe këtë hasim tek paremri vetor ai, si dhe foljeve, emrave e mbiemrave të përdorur në tekst. Se vargjët i përshkon ndjenja se një ditë do të bëhet mirë dhe për njeriu i cili binte e zgjohi me shpresë. Se njeriu për të cilin rrëfen poeti ka një dëshirë, ka një qëllim dhe ka një synim të caktuar që pret të plotësohet. Kurse mënyra se si është dhënë në këto vargje besimi dhe bindja njeriu për realizimin e shpresës është paraqitur dhe shprehur në mënyrën poetike të fjalës shpresë, pranverë, kandel, zgjem, lulje e tjerë. Se pavarësisht asaj,
nëse njeriu t'i realizohi apo jo, ajo që ai e priste, ai tashmë kishte fituar shpresën dhe se kjo bënte që ai ditët në vazhdim ta priste lindjen e diellit edhe për të. Pra, në mënyrë figurative, ai priste një të ardhme të ndritur, e ardhme kjo është shprehur përmes figurës së diellit. Dhe për fund mësojmë se ndjenjat e njeriut që binte e zgjojnë me shpresë nuk ishin të qastit, por se ato kishin kohë që i shfaqeshin ati dhe shpresa për të ardhmen e mbante në jetë atë. Në fund, pra shohim fotografin e shkrimtarit, pjesë nga liçeni i Dibrës dhe thënje me plot kuptim. Humbe pasurin, hiq asgjë, humbe shëndetin, ke humbë diçka, por po humbe shpresën, ke humbur gjithçka. Dhe ju nxënës të dashur, mos e humbni shpresën në asnjë rast dhe për asnjë arsye. Nxënës të dashur, me kaq që të përfundon një sinë sot mësimore, e deri në takimin tonë të radhës, mirëmbëjtje.